Haide, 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 oh, haide. Mir, Bayram diyor ya çişi. Ay bir çabını. Amu te mai? Çişi ne? Mir, mir çişi eti. Çişke kalıyor. Na. Apolio da sa. Na. Senom, apeta. Mamo som thui. Oh, na emo. Ha. E dente bre. Mos thui që të më hapru. Jo, që aty, po për te që aty jenë. A dhe manaj, sa? Kjesh manaj. Ja, pas kam lu, krejt. Shkom besu që kjesh, po kjesh. A kjesh, ha? Shumë interesant. Po dhe po. Kesh ja. Shpita me, tu nej që aty, dzër telefoni, një kusheri. Hajde, tha, hyr, tha, se e kom tha një banket, a një këni, pëse dhe shpëse apo mohëna, po qështë asë po mohën, tha, ves, tha, hajde, dha, mëse le po. Ti në zasi atë shkoqëm, na? Po, tha, shani bre, hajde, tha, se vi, ani, hajde, tha, se këshyrim. Ta ma në nola me to, kërë dzër telefoni, pe këshyri shëhereti. Po dhjet. Me orë me ty. Jo, tha, hajde këtu dha shkojnë a bashkë. A fejnë më shku atje? Po, jo me orë me morë, po më shku në. Ani bre thash, ani, ani, hajtë. Si e kom nërë telefonin, vesh ku t'ja kom njësë mu lutë. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ta shë, o të do shura... Hikofshin shura... falë. Po, o të do shura probleme. A ka mundësi me ma bo një zbritje se më klient i regull të bre? Po! Në pirë që hereti, do me hëndë i qka di të përser. Nesh, u bëna gati, u nisa, me shku, dëla, po pres autobus, erdhe autobusi, hypa në autobus. Tu nejtë atë, po vjen kondukteri, pja pagu i biletën, farë të abën, tha me hesë, ta veç pak përman, sa se guzhma. Po, unë fap një, dy, hopa, unë ala, unë alë, të rrë dhe njerë të më thotë, më falë, a bonë edhe pak me hisë ma për masë. Unë apet hisa, apet unë alë, apet, a bonë edhe pak me hisë. Apet hisa, kur herën e fundit, po thotë, falë të ati zoja, a bonë edhe pak. Unë hisë, gjithë shtë përinë. Kur a bonë, unë hisë që ishë kështë spenina e. Po, kur po vjenë. O i zoj, bre, tha, po qka e ko qitë? Mas pori, thashtë të idealë, kallëtëm që ki jemnin. Femnin, tha, e ko Mahmet. Që Ahmet? Po si vjet ta e kom pas veç ah. Pse? Po kishe pandemija, veç ah e kish pas. Po? Ha, pak ujt pas ka me e talpeve. Po, ka pak pepina e mësë s'po shkaj ma pa ujt se ka erë po tha. Mirë. Tha shqyti ah. A ta kom pagu në ty biletën me hes me autobus, a me hes kombre? Se që isha hati, zban, e shkane. Se, shtu kom shkë njëri. A në rrishën të rrika, kështu, vështë jo, me kom, plët, plët, e pas ke matë me kom, jo me... Pa, pa. E mirë. Pa, ne, se shkova, tje u bona bashkë me ta. Shku në banke. Shihrete, hanmi, e të tjeret. Ta në rrugës bigje, i kom nuk do farë në gjuzë, kështu, adhe në telefon. Ma ka dresha ideal dhe dresh në isha muzikja për isha kështë me krytë. Kështë e peni që ka për thëtë. Shku ma tje, henë, mërana. O, nejmo. Po, asë nuk më kanë lonë gratë me këshu kështë të kënu. Asë më kanë lonë me këshu, asë kur gjësë si komi jo, hyrë. Tup krejt në tavolin teme, krejt bre krejt. Ti ylli. Po, po, unë e ylli aty e më skofësha unë të thashë. Tja njësën, ngëmëne, si të buhën dy gëra bashkë, dje që krejtë më hallën e ka plemza. Krejtë më hallën e plemza. Kësharë dhe një bjëndine me flëk të kuqe. Bjëndine me flëk të kuqe? Mirë, hera parë që penim, po mirë. Une, si, të te ajo, si a shëfësha flëk të kuqe, ta bjëndin jëmë. Asë një fësha kushat, asë kërkush se një fëkeve që që aty, pa e vetë kësh kërkush hitë sen, veç kërja ka njës me folë. Kështë ta një ditë në barnatore, të remene me lu, e këshyrshim, ne, këshyrshim. Tha, bike, shi, tha, dhe ta shë barnatore, unë e të prit jashtë, u dufshin ata me dalë, për me hi, e, unë e vishë këshët. Tha, një djallë, tha, të dera, po e hapë derën, e po më thëtë, hajde mrena, tha, se po bjen shi, ja bona, ju falim deri se dhe jashtë po bjen shi. Kështë i mrena, kështë bo, a bën një bensedin, aja që ka e ka bo, po veç a marri, a e ki receptin? Ka të në që me pasun receptin e marra i vetë. E të që? Aja një tjetër, atje së fëllke me burin. Kem qëtë ka si kishat buri, as kejtu e vetë kur. Isar vetë është atë cinta. Po. Ja, nuk po flasë, ka të pse, unë e hitë, vishë nga isha serio në emë. Se ma u tera për i nervave.
Ta i kishë thonë burit kishë kalu një ditë ka një furë, aty e i kishin thonë do vetë atë fjallën, apë dinti atë të keqen atë. Po? Lavire. Po, dhe. Edhe aja ishë bëshë shumë nervoz, shku i kishë thonë burit, kur buri ka thonë. Ta pani që zemër, tha më skala, tha më ka fura, mas i po të njëfkan. Lëgarite, lëgarite, ajo tjetra. Ha, a ta bje pak ujë? Ja, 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 se vetë kam qafë qështë. A, një mirë shumë. Ajo tjetra e kishë morë, babën e kishë qunë shpit pleqve. Tu e qunë shpit pleqve, ajtë baba të i thonë, mabre që i ka e me mabre në shpit pleqve, po mabre se së fëdu kura. Tha edhe unë e kryem ka në vogël, tha nuk dhe isha në qerdhe. Po ta krej! Një njëri, qka s'kjo? O, zëtë, zëtë, ta ta erdi djali minës, ta hyrë, tha po shkoj, tha po iki, se tha gruja po mlinu në pani, mërë e resa e lindë dhe pa ty, s'ki nevoj me shku. Ja, ja, tha po shkoj, tha se pa lidhja unë, pse pa lidhja, tha se edhe kur u mes shtatë zonë, tha si më kanë aty. Ja, jëmë tra lume, ja, diçka se në regullë. Ja, diçka nuk jo të. Na ta kjo lutë ka shyhreti së mëjke pa folë, se veç Ahmet pa folë, apë din. Kam qenë tha të doktori edhe akshu, ta din, këtu po për çka, kështë ta mu kontrolu, tha dhe më tha doktori, po ta shkruj një krem për dopsim, se u bo pak ma e mabë se one na e. A po, a? Po, ajo ma ne kjenja, u bo pak ma e mabë se one. Edhe? Ja ka bo doktori, po ta shkruj kjo, mirë doktor shkru ma se qëtë kremin që po e përdori une, veç po më trash ma shumë. Ka thonë ajë doktorje, si qëtë kremi që për përdo një, aero krem. Mabre, qështë nuk trash aero kremi, ja. Dhe të rrasë, ka një buke dhe ka një aero krem. A, mabre, se që shina lodhë në gjysë të emisionit kështu, ne... Pasha, zoti, ne e mbesë që shpirë të lëngë për goja për nashkonë, s'ka faj që rritja. Shta që o bida aero krem, se ako morë, si da që mabre. Po mirë shumë. Visë të bu në nervoz, e nervoz, e nervoz, edhe jom qënë kom, qështu. Rat! Nga një thash diqka. Dy ditë në vjetë jënë që s'ki qka bënë. E djeshmja edhe nesërmja. Kështë që masë është e sotmja, kur gjë s'ka me tjetër, veç me dashë dikën, me i besu dikujna edhe me jetu bre vlo jetoni. Të sotë me në. A dhe në kanë gjurë mu. E, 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 e